Ministra e Drejtësisë Albulena Haxhiu ka mirëpritur angazhimin e policisë dhe të prokurorisë në mbylljen dhe arrestimin e administratorëve të grupit Famkesh në rrjetet social Telegram Alp Kings. Haxhiu tha se Alp Kings mund të jetë një lajm i pasdites apo mbrëmjeve, por edhe shumë vajza dhe gra viktima të këtij grupi do të mbetet plagë dhe traumë jetësore. E shkruajti se si institucionet e kanë për obligim që të mos lejon individ apo grupe njerëzish me mendësi kriminale që përmes rrjeteve sociale apo formave të tjera të shkatrojnë jetët e vajzave dhe grave. Edhe prokuroria e Gjilanit ka punë me një grua. Me 25 maj u raportua se atje një grua ishte grabitur nga dy personat.